Shkoi Enver Hoxha një ditë dhe na thoshte që ma thotë kjo mendja ime se nafta ndodhet në këtë trekëndësh dhe në atë trekëndësh dhe shkonin inxhinierët, aty s'kishte naftë dhe pushkatoheshin si sabotatorë. Dhe kjo ishte, domethënë, jua tregova këtë, s'ka ndonjë vlerë, ishte një nga mësimet më të hidhura të asaj të atij regjimi dhe kurrë njeriu s'duhet të mendojë. Por sot Partia Demokratike edhe në këto kushte ka bërë përpjekje që të japë hapësira të rinjve. Dhe ju siguroj që përpjekjet më të mëdha do bëhen gjatë kësaj periudhe, e cila është njëkohësisht një periudhë ripërtritje për Partinë Demokratike. Dhe do jetë një periudhë ripërtritje. Nuk ka asnjë asnjë lëkundje nga nuk ka asnjë lëkundje nga ky parim. Tani e tha dy gjëra. Tani jemi në çdo gjë në të drejtën tonë, ne kemi qenë në të drejtën tonë. Po kem përpara një armik që na shkelmon votën, kem përpara një armik që vjedh qytetarët. Kem përpara një armik që bllokon drejtësinë, nuk lejon të veprojë. Jemi në të drejtë morale, ligjore, kushtetuese, t'i përvishemi me gjithë forcat tona. Faleminderit. Po, ai djali atje? Po. Përshëndetje të gjithëve, do t'ju falenderoj nga ana forumit të gjithë që jeni pjesëmarrës sot. Gjithashtu duhet të falenderojmë dhe ata që sot nuk janë këtu, por kanë qenë çdo aktivitet tonin dhe gjithmonë me ne. Por jo vetëm duhet të falenderoj dhe ata që kanë qenë forumin tonë dhe sot nuk janë më. Sepse dhe ata kanë dhënë shumë kontribut dhe dhe pse sot nuk janë për 1001 arsye, ne duhet jemi mirënjohës të gjithëve që kanë qenë me ne. Para se të jap një sugjerim të vogël, doktor, unë mendoj se partia jonë ka shumë probleme dhe kush është në këtë sallë këtu, por jo vetëm, ka një qasje shumë më praktike dhe shumë më të vërtet ndaj zgjidhjes këtyre problemeve dhe mendoj që është shumë e mirë që ne të bënim një takim tjetër pa kamera, pa televizor, me duart mbyllura midis forumit dhe jush, sepse unë jam me parimin që problemet e shtëpisë fliten brenda shtëpisë dhe nuk fliten në sytë e botës. Gjithsesi, po prek një problem që është shumë evident dhe e shikojnë gjithë shqiptarët dhe jo vetëm ne. Dhe po jap një sugjerim timin që ndoshta mund t'ju pëlqejë ose jo. Atëherë, ne çdo të hënë bëjmë këto foltoret para kryeministrisë. Që themi drejtën, pjesëmarrja nuk është shumë e kënaqshme. Tani, problemi këtu nuk është te mos pasja mundësisë ose pasja e frikës, siç thon siç thon dikush që nuk vinë njerëzit. Problemi është që njerëzit nuk duan të vinë të hënave, sepse kur bëjmë ne protesta kombëtare, sheshi mbushet plot. Kështu që problemi qëndron ke foltorja e të hënës, që nuk ka pjesëmarrje. Tani, mendimi im, por besoj jo vetëm i imi, është që shumë nga ata folës që dalin aty, nuk janë të denjë për të na përfaqësuar, sepse në moment që dikush merr atë foltore, nuk përfaqëson më veten e tij, por përfaqëson të gjithë demokratët, ku përfshihemi si, sigurisht dhe ne anëtarët e forumit. Dhe me pasjen e folësve që nuk janë të denjë dhe nuk e di kush i zgjedh, po personi ose personat që i zgjedhin disa nga ata folës që dalin aty, po bëjnë faj ndaj nesh, jo thjesht gabim. Sepse të dalin aty njerëz që flasin kuturu, disa kanë qenë dhe tap, që ju merret goja kur flasin, na dëmton të gjithëve. Dhe sidomos ne rinin, sepse ne e kemi karrierën politike para dhe e kemi jetën para në Shqipëri. Dhe dëmtimi i PD-s dhe imazhit PD-s në publik na dëmton më shumë ne se sa ju, doktor. Tani, një mendim i imi se si mund ta zgjidhim ne këtë problem është që çdo të hënë të bëjmë një foltore specifike. Pra, një të hënë të kemi për arsimin, të kemi mësues, të kemi ekspert, të kemi profesor, një të hënë tjetër të kemi doktor, të jemi për shëndetësinë, problemet që kanë shëndetësi, një ditë tjetër për bujqësinë, një ditë tjetër për naftëtarët, një ditë tjetër për minatorët, e me radhë, me radhë, me radhë. Problemet në Shqipëri janë të pafundme, temat janë të pafundme. Të jemi specifik, çdo të hënë t'i drejtohemi një problemi, të kemi ekspert të vërtet dhe që njerëzit kur ta ndezin televizorin të hënën dhe të na shikojnë, të dëgjojnë me vëmendje ato që thonë ekspertët dhe atë që thoni ju doktor, dhe të mos shikojnë ca fytyra që i bën për të qeshur, që dhe ne kur rrim aty na bën për të qeshur dhe ulim kokat. Kështu që shpresoj që të kemi një qasje ndryshe nga e të hënave dhe të bëjmë një protestë dhe një foltore konstruktive për vendin, që jo vetëm të bërtasim Rama Duro dhe qeveria e krimit të drogës, por të themi që problemi është ky, zgjidhja jonë do jetë kështu. Për çdo problem që prek shoqërinë shqiptare. Kaq kisha, nuk dua t'ju marr më kohë, shumë faleminderit. Faleminderit Glauk për ndërhyrjen edhe për mendimet. Glauk, tani një sqarim duhet bëj. Foltorja nuk synon prani të madhe. Jo. Domethënë, synon pak a shumë atë prani. Cili ishte qëllimi i saj, që të jem i hapur me ju se po. Qëllimi i saj ishte një mikrofon, një zë, në derë të qeverisë, kundër qeverisë, nga deputetë dhe nga qytetarë. Ky është qëllimi i saj. Nuk është qëllimi i saj protesta. Nuk është qëllimi i saj masive. Jo, ka atë qëllim. Ku do flasim qytetarë të ri, të njerëz të formimeve të ndryshme. Pra, nuk duhet ta nuk edhe një herë, një foltore nuk është një protestë masive. Është e asaj përmase. A mund të përzgjidhen më mirë folsat? Absolutisht po, dhe ke shumë të drejtë. A mund të kalohet në profile siç e propozon, edhe kjo mund të bëhet në një farë mënyre, po t'i kesh vu re, në serinë e folsave ka patur folsa që kanë folë për çështje të caktuara, por kjo edhe mund të, kjo nuk e pengon as pak që të bëhet një herë të jetë për një fushë, pastaj fushën tjetër, fushën tjetër me radhë. Është plotësisht e mundshme. Besoj se këto ishin pak a shumë çështjet që shtrove. Përzgjedhja, tani ata që i përzgjedhin, duke pyetur, nuk është se e bën, ata janë ndër organizatorët e saj, por pyesin, marrin mendime tek ju, marrin mendime tek forcat, tek organizata e gruave, me fjalë, nuk janë se i nxjerrin nga xhepi ata emra dhe, po më fal, kanë një porosi mundësisht përfaqësues të kauzave të veçanta, të grupeve të interesit. Ndonjëherë, edhe qytetarëve të thjeshtë, të cilët shprehen natyrisht në mënyrë më të thjeshtë dhe një përzgjedhje më e mirë mund të bëhet. Mirë. Patjetër, me kënaqësi të madhe. Takim edhe me kamera dhe pa kamera me shumë kënaqësi. Patjetër.